Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh, kundër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Përgjimet telefonike janë prova e fortë e prokurorisë së krimeve të rënda ndaj 36 personave në hetim për trafik njerëzish. Edicioni ka siguruar përgjimet, në të cilat bëhet pazari për dokumentat false. ISHP konfirmon 2 viktima nga gripi sinor në Shqipëri, ndërsa për një viktim të tretë priten rezultatet e analizave. Mjekja Silva Pino qetëson se nuk bëhet fjalë për virusin e gripit të derrit. Gjykata e Durrësit la në burg 7 adoleshentët e akuzuar për abuzim seksual me një 14 vjeçare në Kavaj. Vetëm 2 nga të rinj pranuan akuzën. Një tjetër person është në kërkim. SHQB nis hetimin për komisariatin e Kavajës. Shkarkohen nga detyra komandanti i bazës detare të Pashalimanit dhe 15 ushtarak të tjerë të saj. Pas mbylljes së hetimit administrativ, ata konsiderohen përgjegjës për vjedhjen e armëve në të bazë në datën 11 janar. Hapet segmenti i dytë i bulevardit të ri në Tiranë, kryebashkiaku Velie tha se me këtë bulevard zgjidhet një nyje e trafikut në kryeqytet dhe merr zhvillim një tjetër zonë e tij. I njohim tani më gjërësisht me informacionet tona. 7 adoleshentë akuzuar për abuzim seksual me një minorene në Kavaj do të qëndrojnë në burg së paku deri në fund të hetimit. Këtë vendosi gjykata e Durrësit në seancën për rivlerësimin e masës së sigurisë. Me të njëjtën masë siguri u la edhe nxënësi i 8 i akuzuar për këtë ngjarje dhe i shpallur në kërkim. 7 adoleshentët e akuzuar për abuzimin seksual me një të mitur në Kavaj dolën para gjykatës së Durrësit për rivlerësim të masës së sigurisë. 2 nga 7 të arrestuarit pranuan të kenë kryer marrëdhënie seksuale me vajzën, ndërsa 5 të tjerë e mohuan. Ata kanë thënë se në mungesë të prindërve e merrnin nxënësen në shtëpitë e tyre pas përfundimit të mësimit, aty ku dhe kryenin aktin. Por krahas refuzimit të akuzës nga 5 prej tyre, prokuroria Oltiana Çifliku kërkoi arrest me burg për të 7 djemt. Referuar dëshmisë së vajzës, përfaqësuesja e organit të akuzës tha se djemt i bënin presion 14 vjeçares dhe e detyronin të shkonte në shtëpitë e tyre. E mitura ka pranuar abuzimin nga djemt dhe ka treguar për kërcënimet që janë bërë nëpërmjet shantazhit me një video. Në përfundim të seancës gjyqësore, e cila zgjati plot 3 orë, gjykata e rrethit gjyqësor Durrës ka vendosur arrest me burg për të 7 adoleshentët. Jashtë gjykatës ndodheshin edhe familjarë të ndaluarve. Edhe pse më herët gjykata kishte lajmëruar zhvillim të seancës me dyert të mbyllura për mediat, familjarët sërish janë konfrontuar me gazetarët duke mos lejuar filmimin e tyre edhe në ambientet e jashtme. 14 vjeçaria dyshohet se është abuzuar seksualisht nga 8 të mitur në Kavaj, njëri prej të cilëve u shpall në kërkim. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat po heton lidhur me procedurat e ndjekura nga Komisariati i Policisë së Kavajës pas marrjes së informacionit për këtë ngjarje të rëndë. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme ka nisur hetimet për praktikën e Komisariatit të Policisë së Kavajës lidhur me abuzimin seksual të 8 adoleshentëve me një vajzë të mitur. Ngjarja e rëndë ka nisur në muajin tetor, ndërsa ndalimi i të rinjve nga policia e qytetit bregdetar u bë më 2 shkurt, ndërkohë një tjetër është ende në kërkim. Më herët, për rastin e fjalë, Komisariati i Policisë së Kavajës ishte njoftuar edhe nga Shërbimi Informativ Shtetëror, por nuk u mor asnjë mas si për të mbajtur në vëzhgim 8 adoleshentët e po kështu për të ndërhyrë më shpejt në kohë. Pastruesja e shkollës Rilindja në Kavaj më datë 22 janar ka marrë informacione rastësisht për abuzimin që kryer me vajzën 14 vjeçare për institucionin për të cilin njoftoi mësuesen kujdestare të miturës dhe drejtoreshën e institucionit. SHQB-ja mësohet se ka sekuestruar praktikën e ndjekur nga titullari i shkollës për të parë nëse është njoftuar inspektori i policisë së zonës, si dhe kohën kur janë njoftuar prindërit e vajzës. Nga dita kur u zbulua rastësisht abuzimi me 14 vjeçaren e deri në ekzekutimin e urdhrave të ndalimit, janë dashur më shumë se 10 ditë për forcat e rendit. 15 vjeçari që dyshohet se ishte i dashur i vajzës vijon ende të jetë në kërkim. Prindërit e të miturës kanë bërë denoncim në Komisariatin e Kavajës me datë 29 janar, pasi kishin parë gjendjen e rënduar psikologjike të vajzës, por nuk ishin njoftuar nga shkolla për atë që i kishte ndodhur vajzës së tyre. Prokuroria e Durrësit ka regjistruar dosje një ditë më pas dhe më 31 janar ka lëshuar masat e sigurimit për 8 të rinjt. Ndërkohë lidhur me këtë ngjarje, prokuroria pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës siguron opinionin publik se po kryen hetime intensive në lidhje me abuzimin e së miturës në Kavaj.
Sipas reagimit të akuzës, rasti po trajtohet me impenjimin e dur dhe maksimal në zbatim të detyrës dhe në përputhje me normat dhe detyrimet që parashikon Kodi i Drejtësisë Penale për të mitur. Në njoftimin e bërë publik nga Prokuroria e Durrësit thuhet duke marrë shkas nga natyra e veprës penale. Personin e mitur që është viktimë e veprës penale dhe të miturit në konflikt me ligjin, që të gjithë të mitur në moshën 16 vjeç. Për rastin e timi është trajtuar nga prokurorët e seksionit për të mitur pranë kësaj prokurorie, sipas përcaktimeve të Kodit të Drejtësisë Penale për të mitur. Abuzimi seksual me një vajzë të mitur në Kavaj nga një grup djemsh ka tronditur prindërit që kanë fëmijët në të njëjtën shkollë me nxënësit e përfshirë në këtë ngjarje të rëndë. Ata thonë se ngjarja duhet të ishte zbuluar në fillim nga mësuesit dhe drejtoresha dhe jo të denoncojnë nëpër rrjetet sociale. Abuzimi seksual me një të mitur në Kavaj nga një grup djemsh ka shqetësuar prindrit e shkollës Rilindja. Ngjarjen e kanë mësuar nga një mbledhje që u zhvillua nga drejtoria me familjarët e nxënësve. Mësohet se aty është diskutuar për gjendjen emocionale të vajzës dhe është tërhequr vërejtje për sjelljen e djemve. Indicit e parë i ka marrë mësuesja e viktimës në këtë rast. Më pas nga drejtoresha janë thirrur prindrit, të cilët e kanë konfirmuar një gjë të tillë dhe më pas është bërë denoncimi në organet policore. Prindrit thonë se ngjarja ka ndodhur jashtë ambienteve të shkollës rreth 2 muaj më parë. Për ta është e papranueshme që rasti në fillim është denoncuar në rrjetet sociale nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe jo nga shkolla. Është një ngjarje shumë e rëndë dhe unë e mora vesh nëpërmjet rrjeteve sociale të publikuara nga ish-kryeministri Berisha dhe sinqerisht ende jam shumë i shokuar që kjo ngjarje them se është mbajtur e fshehur edhe nga instancat përkatëse, edhe nga drejtoria e shkollës, edhe nga komisariati i policisë Kavaj. Edhe ndjem si babai 2 fëmijëve, ndjem shumë i shokuar ku ka degraduar rinia sot, ku ka degraduar arsimi sot. Dhe është me të vërtet për të ardhur keq që ne ta marrim vesh domethënë me 2 muaj vonesë të ngjarje. Drejtoresha e shkollës 9 vjeçare Rilindja në Kavaj dhe as mësuesit nuk kanë pranuar të flasin për mediat. Mendohet se fillimisht i dashur i vajzës ka filmuar momente intime mes tyre. Më pas, këto pamje janë përdorur për shantazh nga djemt që ajo të kryente marrëdhënie seksuale me persona të tjerë. Shkarkohet nga detyra e gjithë zinxhiri komandues si bazë ushtarake detare të Pashalimanit. Masat vijnë pas rastit të vjedhjes së armatimit dhe armëve nga depot e kësaj baze. Shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura ka përfunduar hetimin administrativ lidhur me vjedhjen e bazës së Pashalimanit më 11 janar, duke ngarkuar me përgjegjësi komandantin e forcave detare Ylber Dojani si dhe 15 ushtarak. Ministri i Mbrojtjes konfirmon shkarkimin e tyre si përgjegjës të drejt për drejt për ngjarjen e këtij fillim viti, ku u grabit një arsenal armësh si dhe municion ushtarak. Të arrestuar për këtë ngjarje janë 2 roje dhe 2 përgjegjës me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe dëmtim të aseteve ushtarake. Pas hekureve janë Lasko Ramosaçaj, 52 vjeç, Edlir Nelaj, 42 vjeç, Ervis Memsulaj, 23 vjeç dhe Ardit Ramaj, 25 vjeç. Përveç 4 oficerëve të arrestuar, komandanti i tyre po jetohet në gjendje të lirë. Gjatë marrjes së pyetje, ushtarakët të forcave detare në Pashaliman kanë mohuar për fshirje në skandalin e vjedhjes së municioneve. Nga hetimi rezultoi se janë vjedhur 3 automatik, por dhe municion nga depoja që ndodhet në brendësi të bazës ushtarake të Pashalimanit në Orikum. Të akuzuarit po jetohen nga policia ushtarake si dhe prokuroria e qytetit bregdetar. ABC News disponon përgjimet bisedave mes anëtarëve të grupit kriminal të trafikut të njerëzve të goditur ditët më parë nga policia dhe prokuroria për krime të rënda. Organi akuzës i ka si provë të përgjime në dosjen për këtë grup kriminal. Përgjime telefonike janë një nga kartat më të forta të prokurorisë për krime të rënda në hetimin e bërë ndaj 36 të dyshuarve për trafikimin e personave drejt SBA-s dhe vendeve të BE-s me dokumente të falsifikuara. ABC News ka siguruar një kopje të dosjes së prokurorisë ku dalin në dritë bisedat telefonike ku flitet për parat që duhet të paguhen për dokumentet false, për dorëzimin e tyre te kërkuesit, si edhe për koordinimin e rrugtimeve të palishme. E tillë është ajo e 20 tetorit 2018 mes të dyshuarës Moza Kamaj dhe një personi tjetër. Qa bën? Hiç, te Lili jam. Kam një person për një Itali, sa lek bën? 600 euro. Kam më pak se ja dhash atij tjetrit. Do 600 euro taksia.
Tani çon lavdoshi. Më pak se 1500 euro nuk ka. Pak minuta më vonë, mes të njëjtëve personazhe zhvillohet biseda. Mirë, okay, 1500 euro. Dakord. Po, do presim 10 ditë sa dali pasaporta. Okej. Në një komunikim telefonik të 26 shtatorit 2018, i dyshuari Simon Kerry, kryetari i shoqatës së vëllezërve, flet me një person në lidhje me dërgimin e disa bullgarëve drejt Britanisë. E mirë, po. O ta bëj ose ka mënyra për të ikur dhe andej, o të bëhet këto ditë shpejt. Kam njerëz që kanë ikur si puna e Bertit dhe kam gjetur njërin që të çon andej, unë dhe iki. Ku? Që të qonë në Angli, andej? Po më thoj mua se kam unë ja 4 a 5 veta bulgar. Po mirë, të bëjnë lekët gati, ata e ti qoj. Po mirë, në rregull, më thirr mua ti sa lek duan ata edhe... Për ata 12. Po ja të flasim, të them unë. Sipas prokurorisë, anëtarët e këtij grupimi kriminal merrnin nga personat e trafikuar vlera monetare që shkonin deri në 20.000 euro. Ata prisnin shtetas të huaj, kryesisht nga Lindja e Mesme dhe Kina, dhe më pasi trafikonin drejt vendeve të BE, Mbretërisë së Bashkuar, SBA dhe Kanadas. Në role të ndryshme, të koordinuar edhe me persona jashtëvendit, ata kanë siguruar dokumente false, kanë shoqëruar, akomoduar apo rezervuar linjat e udhëtimit për të trafikuarit. Sipas dosjes, në Shqipëri aktiviteti i këtij grupi ishte shtrirë në Tiranë, Kruj, Korçë, Gjirokastër, Sarandë, Vlorë, Përmet, Fier dhe Elbasan. Gjykata për krime të rënda vendosi në sekuestro pasuritë e Admir Hoxhës, personit të dyshuar si ideatori i krijimit të laboratorit të heroinës në Brenok të Hasit. Aktualisht Hoxha është shpallur në kërkim për shkak se ndaj tij është dhënë një vendim mas siguria arrest në burg në mungesë. Me kërkesë të prokurorisë, tokat e zeza të krimeve vendosën në masën e sekuestros një hotel me sipërfaqe 3320 m2 në pronësi të tij, i ndodhur pranë aeroportit të Rinasit. Godina e bllokuar me 4 kate dhe shërben si hotel dhe bar-restorant. Përmes të njëjtit vendim, gjykata sekuestroi edhe një automjet tip Audi të Admir Hoxhës. Pesë shtetas shqiptar janë vënë pranga në Britaninë e Madhe dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike të lloj kanabis sativa. Të arrestuarit e identifikuar janë Adrian Pepa, 22 vjeç, i cili akuzohet edhe për mbajtjen e dokumentave të rreme. Ndërsa Kledian Leza, 27 vjeç, dhe Sokol Cakuta, 23 vjeç, janë akuzuar për veprën penale të prodhimit të lëndëve narkotike. Pas verifikimeve të hollësishme, 2 nga 5 arrestuarit janë liruar dhe po jetojnë në gjendje të lirë. Gjatë operacionit me helikopter nga ajri u identifikuan mbi 570 bim kanabis që ishin mbjellë në 7 shtëpi të ndryshme në zonën e Bretonit. Droga do të kapte vlerën e 500.000 poundve nëse do të shitej në tregun e zi. Komplikacionet nga gripi istinor janë bërë shkak për humbjen e 2 jetëve në vendin tonë, ndërkohë që për një viktim të tretë po priten rezultatet e analizave. Lajmi është bërë ditur nga mjekja e Institutit të Shëndetit Publik Silva Bino. Sipas saj, intensiteti i gripit istinor po vjen në rritje. Rëndohet bilanci i viktimave nga komplikacionet e shkaktuara nga gripi në vendin tonë. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon se 2 persona ndëruan jetë si pasojë e komplikacioneve të shkaktuara nga AH1N1. Shefja e Departamentit të Kontrollit të Sëmundjeve Infektive në ISHP, Silva Bino, deklaron se rastet e vdekjeve janë konfirmuar nga rezultati i analizave, ndërsa për një rast tjetër po priten përgjigjet e analizave. Janë 2 raste të konfirmuara me grip dhe është edhe një rast tjetër i cili është menduar për grip dhe është duke u verifikuar nëse ka qenë si pasojë e gripit. Ka ndruar jetë pranë Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. Një rast është i Tiranës dhe 2 raste të tjera janë të referuara nga Elbasani, por rasti i fundit nuk i përket rrethit Elbasanit, i përket një bashkie tjetër. Bino bën me dije se vendi është futur në sezonin e gripit stinor dhe intensiteti i tij po vjen në rritje. Por ajo qetësoi qytetarët duke thënë se nuk bëhet fjalë për virusin e atij që quhet rëndom si gripi i derrit. Natyrisht ne jemi në sezonin e gripit. Pra kemi qarkullim të gripit dhe kemi intensitet mesatar. Pra kemi një rritje të shpejtë të rasteve me grip. Gripi është AH1N1, nuk është grip deri, dua t'i qetësoj njerëzit, nuk ka asgjë të pazakontë.
është virusi sezonal i gripit i cili po qarkullon, është një virus i përfshirë në vaksinën e gripit, e cila është ofruar nga Ministria e Shëndetësisë, po qoftë edhe nga farmacitë private. ISHP thekson se viktimat nga komplikacionet e gripit kanë qenë të pavaksinuar dhe kanë pasur probleme të tjera shëndetësore kronike që janë rënduar nga prekja prej virusit të gripit. Përballë ditët e fundit me fluks pacientësh me simptomat e gripit. Shumë prej këtyre pacientëve pasi marrin trajtimin kthehen në shtëpi, ndërsa rastet më të rënda nisen drejt sanatoriumit në Tiranë. Ditët e fundit, epidemia e gripit ka prekur si rrallëherë qarkun e Elbasanit. Në spitale, në poliklinika dhe në qendra shëndetësore ka pasur një fluks në rritje të pacientëve të cilët mbartin virusin e gripit. 3 raste të rënda janë përcjellë për në sanatoriumin e Tiranës dhe fatkeqësisht 2 shtetës kanë ndruar jetë. Një vale e pazakonte e epidemisë së gripit ka përfshirë të gjithë qarkun e Elbasan. Gjatë ditëve të fundit ka patur fluks të pacientëve që manifestojnë shenjat e sëmundjes. Vetëm në spitalin pediatrik të Elbasanit paraqiten mesatarisht çdo ditë 150 fëmijë të prekur nga viroza, por sëmundja ka prekur çdo grup mosh dhe tashmë numri i atyre të paraqitur në qendra shëndetësore dhe spitale llogaritet në disa mijë. Shumica marrin mjekim ambulatore, pastaj trajtohen në shtëpi. Vetëm rastet e rënda dërgohen drejt sanatoriumit në Tiranë. Me anë të një komunikate, drejtori i shëndetit publik në Elbasan, Xhevahir Budani, bëri me dije se qendrat shëndetësore dhe spitalet janë furnizuar me të gjitha medikamentet e nevojshme. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e vjoi në Lezhë dhe Laç turin e takimeve me qytetarët. Pasi dëgjoi shqetësimet e tyre banorëve, Kreu Demokrati ftoi ata në protestën e 16 Shkurtit në Tiranë. Takimet me qytetarët për t'i ftuar në protestën e 16 Shkurtit në Tiranë, Lulzim Basha i vazhdoi në Lezhë dhe Laç. 4 milione gjysmë i kanë futur në xhep brenda ditës, me atë kompaninë private. Mungesa e punës, takset e larta ishin shqetësimet kryesore të qytetarëve të Lezhës. Thjesht nxjerrin bukën e gojës. Nxjerrin bukën e gojës. Asnjë gjë më tepër. Absolutisht. Ti je vetë punësuar këtu? Unë kam nusën, po bashkërisht. Si heroje, s'kam çfarë bën. Absolutisht. Me që s'kam punë. Absolutisht. Shiko, kjo është gjendja kudo. Dhe për fat keq kjo po çon në një mbyllje me nivelet më të larta të biznesit vogël në Ballkan. Sot që flasim, 50 bizneset vogla do i mbylli qepenat për të mos i hapur më. Dhe kjo ndodh ditë për ditë. Kjo është e papranueshme. 10 kilometra nga kaskada Drinit jeni pa drita. Merret e gjin, po edhe mbi fëtëru 200.000 lekë kanë futur bashkëtem për dritat në një kohë si aty invalid. Punët 36 vjet ka prunë punë shtetit. 200.000 lekë muaj. 200.000 lekë për një muaj kanë kalu drinit. Ja kam fotokopiuar sa hati kam kuke keki. Edhe më tha mu, tha i ke hargju, po si kam hargjuar? Vjedhje pastër. Jo sepse vendit i mungojnë mundësitë, deklaron Lulzim Basha, por sepse kryeministri ezauron ato në favor të një pakice, përmes së cilës merr pushtetin në formë kriminale. Kjo duhet të ndalojë, jo sepse demokratët duhet të vinë në pushtet, thekson ai, por sepse nuk ka rritje pensionesh, sepse këtu në Lezhë janë mbyllur 10 shkolla në gjithë Shqipërinë, mbi 250 tilla. Sepse mirëqenia shqiptarëve është në pikjat, sepse fuqia blese shqiptarëve është me ulta në Ballkan, sepse bizneset nuk kanë punë, përkundazi po i mbyllin qepenat 50 biznese në ditë, sepse shumica dërmuese e familjeve shqiptare nuk ngojnë dot as shtëpit në dimër, sepse paguajmë energjinë më të shtrenjtë në Ballkan, naftën më të shtrenjtë në Europë, sepse parat e shqiptarëve i vjedhë dirama me një grusht banditësh dhe oligarkësh. Mungesa e shërbimeve dhe mbështetjes shtetërore ndaj kujt punën ja mundson vetes dhe shërbimin qytetarëve të zonës ishte dhe kryefjala e peshkatarëve të Shëngjinit. Problematika kryesore të peshkimit janë ndërtimi i një kantierit për riparimin e anijeve, që do të thotë të investohet të një vinç që të ketë kapacitet plot, shkallë, një kapacitet plot për ngritjen e gjitha anijeve të peshkimit dhe riparimin e tyre. Pse do t'i çojmë lek tona që i fitojmë këtu, ti çojmë ti investojmë, ti shpenzojmë në Itali çoni varkat e peshkimit. Po, në Itali. E sa ju kushton një remont? Një remont kushton deri 20-30 euro. 20-30 euro? Po, në varet që të riparimit që do me ba. Sa herë duhet ta bëni këtë remont? Po, me ligje kena herë në 12 muaj. Një herë në vit? Po, ose një herë në 15 muaj. Po, mundër ju me pagu 20-30 euro një herë? Po, ishtu tash, e shtym nga pak, a kupton?
Për Kryedemokratin, ky është i gjithë produkt jo vetëm i mungesës së prioriteteve të qeverisë, por edhe vetë mungesës së qeverisjes. Ne kemi një plan për të trajtuar të gjitha çështjet sipas rolit që luajnë ekonomi. Ne kemi mundësi të mbështesim këto sektor jetik dhe të rindezim edhe shpresën, edhe zhvillimin ekonomik. Por që të ndodhë kjo, e para duhet të shkatrojmë të sistem që shkrit. Se ky sistem, qytetarin e kanë nxjerrë jashtë liste. Përpara qytetarëve Laçian, kryetari i Partisë Demokratike premtimin e çoi një hap më larg. Ne do të marrim pasuritë deri në 100 lekë në fundit oligarkëve dhe do ja kthejmë ju. Çdo kush që ka shkelur ligjin, do të shkojë atje ku e ka vendin, para drejtësisë dhe papa hekurave, duke filluar me të parën e qeverisë. Punë dhe mirëqenie është prioriteti i programit të Partisë Demokratike, deklaroi shefi i Selis Blu përpara se t'i drejtonte atyre ftesën për bashkim. Me këtë ftesë duhet i drejtohen të gjithë atyre që duan zgjidhje për problemet e përditshme. Me këtë ftesë duhet t'u shohë sy të them, keni besim tek njëri tjetri, keni besim tek Shqipëria, jepini dorë njëri tjetrit dhe erdhni të gjithë në Tiranë me 16 shkurt. Rreth gjysmore banorët e Rrogozhinës, Kavajës, Peqinit dhe Lushnjës protestuan kundër qeverisë pas ditën e kësaj hëne. Ata mbajtën bllokuar të dyja korsitë e autostradës Rrogozhin-Tiranë duke kërkuar largimin e qeverisë. Gjatë zhvillimit të kësaj proteste, sipas Partisë Demokratike, është detyruar të devijojë rrugën kryeministri Edi Rama, i cili po kthehej nga një takim me strukturat e Partisë Socialiste në Lushnjë. Deputetja e Partisë Demokratike Oriole Pampuri u shpreh se Rama duhej të takojë me protestuesit dhe jo të ndronte rrugën, pasi ai tha zonja Pampuri është shkaku i revoltës. Komisioni i ligjeve ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta për ligjin e noterisë i kthyer për rishqyrtim. Votën kundër të mazhorancës se ka mbështetur edhe përfaqësuesja e misionit Euralius, sipas së cilës ligji është në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Nuk kalojnë pa debat dekretet e presidentit Ilir Meta. Pyetja dhe çështja që ngre. Ju thoni, kemi harruar ta thrasim. Por problemi është i tillë që është ministri është një nga funksionet kryesore, deleguese, që delegon kompetencat tek noterët. Përndryshe noterët nuk e kanë. Kështu që ju ku e bëni këtë dallim midis dekretit dhe ligjit? Ne po diskutojmë rishqyrtimin e ligjit. Tani ju doni të bëni debat me mua, se nuk është ftuar Ministria e Drejtësisë. E doni shumë ju Ministrinë e Drejtësisë edhe ju dhimbsët pse nuk e kemi ftuar në Ministrinë e Drejtësisë. Apo doni të mbroni presidentin e Republikës me argumentin sepse nuk është ftuar Ministri i Drejtësisë. Unë në fakt dua t'i kthej një përgjigje kolegut Bravo që u mërzit. I kam dhënë fjalën opozitës që deri në datën 16 do ta mbledh komisionin për ditë për të bërë thirrje për protestën e 16 shkurtit. Diskutimi u bë për ligjin për noterin, i kthyer nga kryetari i shtetit për shqyrtim pasi ka të meta që duhet të rishikohen sipas tij. Sa dispozita, ky është një ligj i gjatë. Nuk janë të plota, paraqesin qartësi në formulimin e tyre, çka mund sjellë që në praktik aplikimi i tyre mund të sënojë deri në parimet dhe standardet kushtetuese. Në çfarëdo situate normale, kthimi i ligjit nga presidenti duhet të ishte një komban alarmi, tha deputeti i Partisë Demokratike Enkelejda Libeaj. Pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, Parlamenti ka rënë e ka rënë, madje edhe Komisioni i ligjeve sapo ka rënë, sepse me gjithë respektin e madh për dhomën e noterëve, në i karrika aty do duhet ishte edhe përfaqësuesi i qeverisë me të drejtë, ministri i drejtësisë. Jo se kemi ndonjë dashuri të madhe për ministrat e kësaj qeverie, por për ministrinë, për interesin publik, do duhet ishte aty për ta mbrojtur interesin publik. E di që kjo është kërkesë e sforcuar, por s'paku për të mos e bërë teatër hipokrizie. Kundër dekretit të presidentit, nuk u shpreh vetëm mazhoranca dhe dhoma e noterisë, por edhe misioni Euralius në Shqipëri, përfaqësuesja e të cilit tha se dispozita të tilla gjenden edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian. Ligji bën balans dhe e vlerësojmë se arrin balancën e duhur. Janë zgjidhje të ngjashme edhe me vendet e tjera, dispozita të tilla gjenden edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian.
është në përputhje me standardet e BE-s. Kush është pro rezimit të dekretit të presidentit Republikës? Kanë mjaftuar 10 votat e mazhorancës në Komisionin e Ligjeve për të rrëzuar dekretin e presidentit për shqyrtim të ligjit të notarisë. Nevoja për të përmbushur boshllokën e krijuar në sistemin e drejtësisë për shkak të procesit vettingut e çoi në 75 kuotën e pranimit për këtë vit akademik në shkollën e magjistraturës. Me gjithë numrin e pasakon, drejtori i saj Shkurt tha për ABC News se janë marrë të gjitha masat e nevojshme për përgatitjen e kandidatëve për gjyqtar, prokuror dhe ndihmës ligjor. Shkolla e magjistraturës, institucioni ku formësohen prokurorët dhe gjyqtarët, pret këtë vit 75 student, fakt që sipas drejtorit të saj, Shkurt Sadushi, e vë institucionin në një moment historik. Më në fund, nga 2 këshillat që sapo janë krijuar, janë përcaktuar numri i vendeve vakant që ne do të pranojmë në provimin e muajit prill. Një kuotë për 50 magjistratësh, 25 gjyqtarë, 25 prokurorë dhe 25 ndihmës ligjor dhe këshilltar. Në këtë mënyrë, shkolla shkon në 3 fishime në kapacitetit të saj, me qëllim kryesor zëvendësimin e boshllokut të krijuar nga largimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve prej procesit të vettingut. Por ai ka magjistratura, kapacitetet infrastrukturore dhe akademike për të pritur këtë numër të pazakontë studentësh. Ne ishim gati që vjet, nëse kuvendi do kishte miratuar ligjin, do kishte bërë ndryshime që shkolla në muajin tetor të vitit 2018 të merrte 50 kandidat, shkolla ishte përgatitur. Tashmë ne kemi një vit që po përgatitemi për sa i përket ndryshimit të kurrikulave, shtimit të stafit pedagogjik të jashtëm në veçantë për të përballuar këtë fluks. Ne jemi në një përgatitje të një godine të re të shkollës magjistraturës, por kjo është zgjidhja afatgjatë, e cila të kërkojë rreth 3-4 vite. Ndërkohë që zgjidhja urgjente është krijimi i hapësirave të nevojshme në një ambient tjetër që shkolla të ushtrojë në normalitet veprimtarin e saj. Prej datës 1 shkurt, magjistratura u ka dhënë 1 muaj kohë të gjithë aspirantëve për gjyqtar, prokuror apo ndihmës ligjor. Shpresoj që të jetë një listë cilësore, dhe nuk vë dyshim që do jetë cilësore, sepse vetë standardet që vendos shkolla është i tillë, po shpresoj që të arrijë në numrin maksimal që kanë planifikuar edhe 2 këshillat, në numrin 75. Problematika që krijon procesi vettingut, shkolla përpiqet ti përmbush natyrisht brenda afateve të caktuara kohore. Në mënyrë të menjëhershme shkolla e ka të pamundur të mbushë sistemin sepse do të shkojë në kurriz të cilësisë. Procesi i vettingut ka prekur edhe vetë shkollën e magjistraturës për shkak se disa nga të shkarkuarit kanë qenë pjesë e pedagogëve të jashtëm të saj, por sipas Sadushit, vettingu nuk mund të bllokojë shkollën. Dhe në një lëndë që janë 4-5 pedagog, largimi qoftë edhe një pedagogu nuk krijon problematikë për mbarvajtjen e procesit mësimor. Sidoqoftë, shkolla është e përgatitur dhe për ndërhyrje të mëtejshme që mund të ketë procesi i vettingut dhe ka marrë gjitha masat që të përballojë çdo lloj situate që mund të krijojë ky proces që shkolla të mos bllokohet. Dhe për këtë unë ju garantoj që shkolla nuk do të bllokohet sepse i ka kapacitetet, sepse i ka shumëfishuar kapacitetet e saj me pedagogë të jashtëm për të përballuar edhe rastet e largimeve që vinë nga procesi i vettingut. Pedagogët të Universitetit të Tiranës, Ati Politeknik dhe universiteteve të rretheve i kanë bërë thirrje asamblesë së personelit akademik të gjitha fakulteteve të bashkohen me vendimin e Fakultetit të Shkencave Sociale. Protesta studentëve dhe pedagogëve u mbështet edhe nga kryetari i lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti. Studentë dhe pedagogë në Fakultetin e Shkencave Sociale në Tiranë kanë vjuar protestën dhe këtë të hënë. Në mbështetje të tyre ishte edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Protestat studentore në Shqipëri në këtë dimër i cili nuk po kalon, janë ngjarja më e bukur shoqërore dhe zhvillimi më autentik politik në shumë vitet e fundit këtu. Dekani i Fakultetit të Shkencave Sociale Edmond Rapti ka komentuar praninë e Kurtit, duke thënë se ai nuk ka marrë leje për pjesëmarrjen dhe fjalimin e tij. Duhet të theksoj se zoti Kurti nuk ka marrë asnjë lloj kontakti me drejtuesit e fakultetit dhe është i ftuar aty. Deklarata e Raptit hasën kundërshtinë e studentëve. Unë jam me studentët ka votuar për bojkotin dhe gjysma po bojkoton. Sot i fat 24 pedagogë. Nuk jeni fare studentë këtij fakulteti.
Asambleja e personelit akademik të Fakultetit të Shkencave Sociale është e vetmja që është shprehur për gref pa afat, pas dështimit të takimit mes pedagogëve dhe ministres së arsimit, Besa Shahini, u diskutua për shfuqizimin e ligjit të arsimit të lartë dhe vendimeve të Këshillit të Ministrave marrë dhjetorin e vitit të shkuar. Përballë kësaj situate, pedagog nga Universiteti i Tiranës, AI Politeknik dhe universitetet të rretheve, pas rreth një ore gjysmë diskutimesh mes tyre, i bën thirrje asambleve të fakulteteve të tjera të bashkohen me vendimin e Fakultetit të Shkencave Sociale. Duke qenë takimi i asambleve, normalisht nuk ka tagrin të përfaqësojë të gjitha asamblet, bën koordinimin e asambleve, kështu që praktikisht çdo vendim që merret tu pastaj kalohet nëpër asamblet dhe miratohet në formë demokratike. Asambleja e një fakulteti, sipas statutit të Universitetit të Tiranës, blidhet me kërkesë të dekanit të fakultetit ose me kërkesë me shkrim të 1/3 të pedagogëve të brendshëm të tij, ndërkohë vendimet e saj cilësohen të vlefshme nëse votohen nga shumica e anëtarëve të pranishëm në mbledhje. Gjithashtu, pedagogët votuan pro ngritjes së një grupi pune për hartimin e një dokumenti oponent për ligjin e arsimit të lartë, ndërsa kërkuan debat për këtë çështje në Komisionin Parlamentar të Edukimit. Hapet segmenti i dytë i bulevardit të ri në Tiranë, kreu i Bashkisë së Rënvelia i cilësoi këtë projekt shembull të kontrastit mes atyre që punojnë dhe atyre që sabotojnë. Bulevardi i ri nga ish stacioni i trenit në Tiranë deri te kryqëzimi me rrugët Sirikodra dhe Jordan Misja është tashmë funksional për automjetet. Bashkia e Tiranës ka përfunduar segmentin e dytë prej 500 metrash të bulevardit të ri, si dhe sheshin e tretë në fund të tij. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i vlerësoi cilësinë e punimeve dhe tha se tashmë zgjidhet një nyje që shkaktonte trafik. Kemi hapur sot sheshin e tretë bulevardit, edhe ende pa përfunduar pjesa finale e bulevardit, tashmë është funksional. Do të thotë që ata që banojnë në 108 dhe në 109, të lidhur nëpërmjet rrugëve Sirikodra dhe Jordan Misja, kanë një mundësi të shkëlqyer që të shkurtojnë kohën e tyre në trafik, që të kenë mundësi të kalojnë nga një njësi tek tjetra, duke parë bulevardin si urë dhe jo si ndarje. Kështu që jam shumë i lumtur që të zgjidhet një nyje trafiku që i afrohet asaj që në të ardhmen do të jetë unaza e 4 e Tiranës. Velia i gjeti rastin të theksoj kontrastin që ka sjellë sipas tij puna e bërë gjatë këtyre viteve në këtë projekt në krahasim me administratën e shkuar. Më kujtohet kur e nisëm këtë punë përpara 4 vitesh, kemi qenë tek fillimi të ish stacioni i vjetër i trenit dhe është e pabesueshme se sa ecet kur punohet. Edhe teksa shoh kontrastin tani që po i afrohemi lumit dhe ku investimi ynë i lumit Tiranës në ndan nga bashkia që vjen dhe proteston çdo ditë në Tiranë, teksa shikoj që ana përballë lumit vazhdon hidhen plera, vazhdojnë digjen plera, i gjithë tymi vjen në Tiranë. Ju them që ju mirëpresim, tani ju kemi bërë një bulevard të ri, mund të vini të protestoni për çdo gjë, po fillimisht na tregoni si e bëni ju këtë punë. Dhe para se të mobilizoni, të rrëzoni qeverinë edhe ata që kanë sjellë gjithë të zhvillim dhe progres për Tiranën, na thoni nga kush duhet marrim shembull. Unë nuk besoj që në Tiranë duhet vazhdojnë të hidhen më plera në lum, apo në lan, apo në erzen. Nuk besoj që duhet digjen më plera, ndërkohë që kemi një mënyrë moderne sot të përpunimit. Nuk besoj që rruga, dhuna, pengesa, sabotimi është mënyra për të ecë përpara. Kryebashkiaku theksoi se ky bulevard do jetë boshti i asaj që nesër do të quhet Tirana e së ardhmes. Velia i tha se në këtë aks do të vendosen shumë institucione publike dhe të biznesit, çka pritet ta bëjë atë një nga zonat më të mira të Tiranës. Ministri i Mbrojtjes Olta Gjashka ishte vetë në Peshkopi për të konfirmuar banorëve se vendimi për koncesionin e ligjeve është abuziv dhe do të anullohet. Ministri i Mbrojtjes Olta Gjashka, gjatë vizitës në Peshkopi në cilësinë e deleguare së PS-s për qarkun e Dibrës, u tha banorëve se do të anullohet vendimi i Këshillit të Basenit të Ujrave Drin-Bun për dhënien me koncesion të këtij burimi. Gjashka e konsideroi një vendim abuziv. Do të bëjmë çmos që këtë vendimarrje e cila ka qenë abuzive, ka qenë jo transparente, që cënon interesin jo vetëm gjithë secilit prej jush që jetoni përmes ujit të ligjave, por edhe qytetit Peshkopis që njihet për këtë mundësi për të atraktuar turizëm, për të afruar njerëz edhe për të ushqyer mirëqeniet e familjeve të qytetit, por jo vetëm. Ministrja Olta Gjashka tha se për këtë rast do të mbahen edhe përgjegjësitë e duhura. Dhe është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë se cilat janë arsyet që kanë çuar te kjo vendimarrje, e cila nuk ka marrë miratimin tuaj,
nuk ka qenë transparente, nuk ka pasur një debat paraprak, qoftë me prefekturën, qoftë me bashkinë, qoftë me vetë ligjat, me drejtorinë e ligjave, për të kuptuar se kush do kishte qenë gjëja më e mirë. Dhe do të bëjmë çmos që të shohim edhe të gjitha arsyet pse kjo gjë nuk ka ndodhur dhe të vëmë përpara përgjegjësisë të gjithë ata që nuk e kanë bërë. Ligjat frekuentohen çdo vit nga pothuajse 10.000 vizitorë dhe prej vitesh përbën një burim të madh të ardhurash për ekonominë, jo vetëm të qytetit të Peshkopis, por dhe të gjithë qarkut të Diprës. Liderët shtetëror të Kosovës kanë zhvilluar mbrëmjes së dielës një darkë të përbashkët, ku i pranishëm ka qenë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Darka është shtruar në shtëpinë e re të presidentit Hashim Thaçi, ndërkohë që sa i takon temave të bisedimeve nuk dihet shumë. Mbrëm presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministri Haradinaj kanë ndarkuar bashkë, ku prezent ishin edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryeparlamentari Veseli dhe krerët e tjerë të koalicionit qeverisës. Takimin e ka konfirmuar kryeministri shqiptar Rama në Facebook. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka thënë se te presidenti ishin për t'ja uruar shtëpinë e re. Veseli ka sqaruar se me Thaçin e Haradinaj janë në kontakt të vazhdueshëm, duke shtuar se tashetutje nuk do të lejojnë që Serbia të sillet si të dëshirojë me Kosovën. Ndërsa ka pranuar që janë duke punuar intensivisht rreth çështjes së pezullimit të taksës ndaj produkteve serbe. Ju e dini, unë kam bërë një propozim, i cili është shumë konkret, me masa cilat janë si kërkesë e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Është një masë e përkohshme, cilën ne mund të ndërmarrim, por vetëm masë e përkohshme, edhe gjatë kësaj kohe ne fillojmë veprimet që s'ka më mallra serbe të hyjnë në Kosovë dhe me të hyjë edhe pa e respektuar institucionet e Republikës Kosovës. Nga zyra e Haradinajt nuk ka pasur asnjë përgjigje, por një takim ndërmjet Thaçit e Haradinajt ka vazhduar edhe sot, ku ky i fundit ka pritur në zyrën e tij Thaçin. Presidenti Thaçi më pas ka udhëtuar për në SBA për të marrë pjesë në ceremoninë e lutjeve të mëngjesit. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Gjatë vizitës dy ditore në Turqi, kryeministri grek Alexis Tsipras do të bisedojë me presidentin turk Erdogan për aktivitetet turke në Mesdhe, Qipron dhe 8 ushtarakë turq të shtruar në Greqi që nga dështimi i grushtit të shtetit në 2016. Kryeministri grek Alexis Tsipras do të takohet me presidentin turk Erdogan në Ankara të martën, në kuadër të vizitës dy ditore në Turqi, por diplomatët grek nuk kanë pritshmëri të larta pas këtij takimi. Sipas burimeve, skenari më i mirë do të ishte deklarata e përbashkët për rinisjen e bisedimeve për ndërtimin e besimit mes dy vendeve. Mbetet ende e paqartë nëse ministri i ri grek i mbrojtjes, i shkreu i ushtrisë Apostolakis, do të pranojë ose jo ftesën e homologut të tij turk. Përveç marrëdhënieve dypalshe, Tsipras dhe Erdogan pritet të bisedojnë edhe me Qipron. Ka ende shqetësime për sa i përket aktiviteteve turke në Mesdheun lindor, në rritje e javët e fundit. Një tjetër çështje diskutimi pritet të jetë edhe ajo e 8 oficerëve turq që u strehuan në Greqi pas dështimit të grushtit të shtetit në vitin 2016.